Aisha Dashnia, Aisha Dashnia, asigur tradia. Mi mormente mia, mi mormente mia, hey, Missio Dashnia. Ne kemi vendosur, ne unë mendoj që Jeffrey të quhet lokali, të quhet Bolla e Zez. Jo. Jo. Bolla e Zez. Që bolla? Bolla e Zez. Bolla, ti vetë ti shtyhet. A? Ti ngordh të shut, jo. Anaconda, prapë për shemal, e? Jarës. Pitoni? Po jo, përse këta s'kan elm, këta çdo gjë mund të kenë, po e... Pitoni blu, nuk shkon? Çdo gjë mund të kenë këta, po elm nuk nxjerrin nga goja, kështu që më mirë gjejmë një shumë. Lëmshi? Lëmsh. Që hajtë ja gjesh lëmshin, lokal lëmshi. Lëmshi, po... Që nuk e gjenë edhe lokali, nuk e gjenë biles. Aq lëmsh është sa që nuk gjenë as lokali. Po e kape filin, pas ati ikë një tërja. E ikë një tërja, dhe po gjeti filin e të drejtë. Po më pëlqen, rrenja më pëlqen, të ketë lesh. Të ketë lesh? Lesh. Po, lesh arapi? Bravo. Po, si, që do të thotë, po? Bravo. Që do të thotë lesh arapi? Shumë e gjetë, më thë, lesh arapi. Po, që do të thotë lesh arapi? Me pak fjalë, lesh arapi, po, si mas mendimin tim. Po, si pasaj, se ti je pipero edhe i fjalës. Leshin e kemi këtu, në vend, edhe vjen një arap. E më qke, ju ndalë leshin, ju jep nga pak të terme, e për... A ty të vete me ndja për a, lumë, unë me këri. Lokal, lokal i të shërë. Ta kojnë rama me metën. Po basha, po jashtë arapit? Jo, vjen dhe aju. Për në barë, kur tjetë arapi lirë, thot ma leshoni dhe mu. Po merën seriosi, isha i graj i gomarit, dhe të bëshemi... Kërë gjesh e martës, ma i marri për tërë. Sa i shkon kjo lokali lesh arapi. E të petreve, e për të... Jo, të babara më ne ke... Ti të vogël se ke njërë këta. Jo, e. Ke qenë ersek. Jo, kam. Asë unë kam qenë me malie, e ka njërë kjo. Nora Mala, ishë zëmës ministë e arsimit. E lesë ishma? Po. E aje. Të betoje, për kokën e babit. Kërë gjvitë, ta? Nuk e, kjo fëmi me fjalë, po shikoj, e ja dëgjoj çfarë thotë, dëgjoj. Kampion. Vazhdojnë të jenë këto marrëdhënie të mia me kryeministrin? Absolutisht si shok po. Për mua, vitet e pëmirisë nuk mund të zhbëhen. Kur kemi qenë fëmijë nuk bënim dot pakte që ti do bësh kryeministër, unë do bëjmë deputete dhe ne të dy do ta mbajmë pushtetin se na duhet fort. Në kohën e pëmirisë ka qenë një djalë shumë i mirë, ka qenë një djalë që lexonte shumë dhe këtë tregon edhe sot. Ka qenë një njerëz që e donte shoqërinë, e donte të bukurën, kishte sy. Pastaj gjatë kohës njeriu ose pson metamorfozë ose rritet shumë. Ai pati të gjitha shanset, i provoi të gjitha pushtetet. Problemi më i rëndësishëm i politikës është që ti mos i afusë shokut, këtu pastaj është pjesë e tij personale. Po kjo tha që mos u afusi shokëve, pse u afut shokëve? Kjo... Me të dëgjuar do ta ketë. Je shkuar kampionin që do vende ky lokal i lesh arapi. E. Apo ja futa arapit. Kujtja? Si afrohesh do. E, qa do bëjmë me këtë lulushin? Ne po presim për politikë, më kujve të bën këto emisionin si të gatuajmë, ku vetëm për to, ku vetëm, si? Hapsire blert. Hapsire blert, qa quet ajo, hapsire të nxere? Hapsire blert. Po më dham ato djeneve që kështu me fjallë, shikoj pak, një fërve dhe shkoj ka reaguar ai djali që bën këto videot. Si, a ka dhe në të kapjus? Po, se di. Video biznesi, video biznesi lulli, në format bukur, format i bukur, po i bo njerëzit për vete. Do me fitu popularitet, do me bose genar e dini, luni voce, luni voce, luni basha. Keqe vlaj. Nëse e dirama sluga i stakami, e dirama serios, bado vizet seriosat, montume, gjorat, RTV, a ba. Do të më bo popular, me fitu voda, se keni zgjedhë vidin tjetër. Po doni në një strategji, marketingu ose në një strategji. Pisat, me gjatë një gjatë bukra, pa fare. Pa fare, gjonat mira, gjonat bukra, e genar. Me gjonat mira, gjonat bukra, a ba. Pisat. Pa fare, me gjatë mira, gjonat bukra. Hajde të Albania, Donald Trump, hajde. Pisat. Do flasësht ti me Lulushin? Ja. Ha? Kemi ndarë gjerë atë. Ti flasë unë? A i shoku jonë, u bëmjështin madhë, para njave.
Ka su qaushi. Po të thua ja... Po, qëfar eveniment i pati, qëfar ngjarje? Jo. Dje për jo? Jo. Hama se di, po ti që nga i joran dhe i mërë pa botës. O represor, ke bërë nëjë dark, fshevra zinë? Ska bërë darko, jo, darë. I vajti Baba Rama, mërë kjo vizitonë ambjentet e Akademisë Arteve, Universitetit Arteve. Se u... Po më po ato shumë, po jo mërë, s'ka mbaruar, duke u restauruar kompletë, po rregullohet. Është investim gigant. Vajti në mes. Vajti në mes, po për vete, punë, shikoj, janë... Këta të tanë të kam në dublim, po? Duhet të reklam, vetëm ne që jemi artisti, kuptojmë këta gjëra. Linja klasike, Nur Paradizi, artistët kanë bërdrurë të qaj, kanë bërgurë të këndojnë, kanë bërdjelin të qesh. Unë me punë jam si... Piqim logaritar. Po profesionin tim të vërtet zonjë kam si që thash skulpturën. Unë bëj qenër, bëj kuaj me qizme meksikan, bëj breshka dhe zhaba në alqi. Po. E arti është i vështirë zonjë, kurse kjo është vepra ime. E fundit. E fundit. Bravo. E punova, po së qërisht për ju. 4. Fiz que está só e não respira e ragazzi e lutem e venir da capo 3 4 Na masculona e Oloni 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 Viu até escreitam te Fantastik është i madh. Çdo gjë kalon nëpërmjet të shijes së Baba Ramës. I takoni dot Okitit Baba Ramës. Lumtje e kemi. Kryevepër. Ky më duket se do shkoj në det. Do lahet. E pse do lahet? A ty është deputet i Vlorës ky morti? A iqme. Dorë ty na bregu morti. Tarse në liçeni farkës e ka. Jo, mash do hidhet atje, liçeni vazhdo të liçeni farkës ai na të zbresi nga Sureli dhe infark më. Po jo. Po çafu të kot fare. Ja tek është Vlora më burdë atë një vrapë, hidhet në det. Dhe biles është një ide që a duhet që bashkë me këtë për shkakun njerëzit të hedhin politikanët në det apo si mban deti? Ishte pyetje kjo. A pyet. Po tani vati soni i pyeti pyeti kryetar. Po se hedhja në det nuk është gjë e keqe. Po jo, më jo, po. Ja dëgjoj. Jo. Po ti et për gjë me unë kapus. Nëse i hedhim në det partitë politike, të mëdha dhe të vogla, ka det që i mban? Jo në det, po s'ka perëndi që i lan ata. Po si ta bëjmë perëndi që i lan? Njëri më zagar se tjetri. Njëri më edepsu se tjetri. Edhe përse ti duam? Ne për shembull jemi pensionista, ne presim në 1% të na arrijë të pensioni. Ata su vetë mendja kur të pensioni jo. E kanë mbaruar misionin e tyre gjithë partitë politike. E kanë mbaruar misionin. Çfarë do bëjmë? Tani duhet. Jemi vetë. Jo, ata duhet ikin vetë. E kupton të ikin vetë, dhe një brez i ri i shkolluar, mundësisht edhe në universitetet shqiptare, edhe te universitetet kudo në botë. Ata duhet marrin drejtimin e Shqipërisë. Shqipëria ndryshon nëse kilometër bën 500 lek, mille këta shash e bën 500.000 kile. Komplet me u bo veni me mund gjepa të ropë. A i që ka në men si me pas, si me mos e pas dhe e pi. Falderit të shumë, dhe s'ka shumë. Mos të hedhim dhe thoni, o? Jo, jo. Oke, më regu, nuk dhe jetë. Duhet, duhet. Nuk dhe jetë, nuk dhe jetë. Pa, ata ku do bërë. Kazon, me event tjetër i kishin unë të këshu me meni... Me i ka zonë këshu, reportabli. Pa, ka ka zonë gjimban? Po, laj vështirë është. Po, i garë bëjë dhe këta janë gjithë mashtu sa i soj, si nga e dështëje, pëse e... Po, prapo, një analist amerikanë të ati kapim të i hedhim detë. Ndete, që në detë, të i mëzim, a një kartoni mëzit gjithë. Peshku mëkë, peshku në vogle, a kur da herë. Kush është peshku mëllë në këtë rrasë? Kush është, për që vëritartë, kush është peshku mëkë, jetë i në uri. Kush për ty në më mërdo? Kush për ty në mu? A dishimine, ne imi të mashin jere, saj për imë, se ty kje... I vjen zërë, të bintë, atë ka punoj. Po është të regu i zhjutë buri botë, se ka tonë hidhin detë, në detë ka peshkë më të madhi, hanë këta. Nuk ka peshkë që i ha peshkë tonë të. A ka detë që i mbanë? Vështirë është, dinë natë ata, kalen detin. E kalen detin, no? Po si do bim në? A vashë e vashë drëllohë të gjitha gjohë vi. Dore ka vetë Baba Rama, kjo e ka fund vi venin. Po të punu, shifë se ka qenë, se është bo. Më mirë është të vi një partijere. Një partijere? Bollu gopën të vjetrin.
E kuptova. Shumë pra ka thënë shprehur edhe një analist amerikan, nëse i hedhim det të shpëtojmë. Unë s'kam qenë ndonjëherë në Amerikë, unë kam qenë jashtë shtetit, dy herë në fjerë, një herë në luçi. Jeffrey. Tani po të bëjun ty këtë pyetje. Au, më lodhe, fol. Po pse të lodha më? Fol, a? Thuaj takojmë pas pak. Pyetje ishte kjo? Takojmë pas pak. Një shkëputje vogël publicitare dhe takojmë sërish në pjesën e tretë dhe fami. Sigurisht. Sikur fole ti. Duhet pa tjetër që të kenë mundësi njerëzit të na shikojnë, duhet të klikoni këtu dhe do bësh gishtin kështu. Lezojnë qik tekstin tani ti, po mos e mbaj gishtin që në fillim. Jo, jo. Të ta vendosësh në tekstin me aty, unë po mbaj gishtin. Për të ndjekur më shumë video rreth programit ton, regjistroheni në kanalin zyrtar të Vision Plus në YouTube. Tu. Qartë, ja, ka që thjesht ishte.